Partia Lëvizje e Legalitetit ka zhvilluar konventën kombëtare ku është shpalosur programi politik elektoral për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Në këtë konvent kombëtare të legalistëve kanë marrë pjesë dhe mbajtën ligjëratat e tyre, përfaqësues të diasporës në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Evropë, zyrtar të partisë Lëvizja e Legalitetit dhe profesionist të lirë. Kryetari i partisë Lëvizja e Legalitetit Shpëti Maxhani, pasi vuri në dukje vlera që mbar Partia e Legalitetit dhe të trashëguara këto si një parti kombëtariste, patriotike dhe konservatore e djath. Situatë ekonomike, politike dhe sociale që përkalojmë, ne mendojmë dhe kemi bindje se organizimi dhe aksioni në politik do të jenë një mundësi tjetër për forcimin dhe fitoren e opozitës. Sot me pa tjetër si tepër e rëndësishme dhe domosdoshme për zhvillimin e demokracisë, për kthimin e barazisë së votës, kërkohet që ndryshoj ligji zgjedhor, të hiqet kryetokracia e të lejohen listat e hapura. Të lejohet vota e diasporës kundrejt një sistemi proporcional kombëtar ose të paktën me 2-4 rajone, të kthehet skema e koalicioneve parazgjedhore. Ndryshimi i ligjit zgjedhor, bashkimi të gjithë potencialeve opozitare në momentin e duhur rreth një platforme besuese në interes të qytetarëve dhe ajo që është më e rëndësishme, kjo e zbatueshme prej burimeve të reja intelektuale njerëzore që do të zgjidhen në zgjedhjet e ardhshme, do të kthenin besimin dhe shpresën drejt nesh. Ndërkohë, Lurian Mena lexoi dhe mesazhin e dërguar nga Prince Leka për anëtarët e konventës dhe në fjalën e tyre nuk u fshehen dëshirën për rikthimin e monarkisë në vend.